Për herë të parë, Turqia ka ankoruar në vendin ton krocerën e parë me turist. Krocera me kapacitet rreth 1800 pushues u ankorua në portin e Durrësit. I would like to visit your place. Turistët u pritën dhe u shoqëruan nga vajzat dhe djemtë e Smile Albania, e më pas vizituan Krujën, Tiranën dhe Beratin. Bashku me të rinjtë e projektit Smile, ne u përpoqëm që t'i afrohemi të gjithë buzëqeshjen dhe mirësarjen e nevojshme për të gjithë pasagerët e këtij operacioni, të cilët zgjodhen jo vetëm të vizitonin qendrat historike të Durrësit, por nëpërmjet shpjegimeve që dhanë të rinjtë e projektit Smile, ata sot kanë qenë, një pjesë e tyre kanë qenë sot në Krujë, një pjesë kanë vizituar Tiranën dhe pothuajse se të gjithë kanë ngelur të surprizuar nga mikpritja shqiptare, nga bukuria e sajteve turistike. Shqipëria është një destinacion i vërtet për kompaninë e tyre. Kapiteni kroqeres tregon se kanë mbetur impresionuar nga mikpritja e të rinjve. Kjo është hera e parë që një kroqere turke më bërri në Shqipëri. Është hera e parë që jemi në këtë port dhe kjo do të thotë të hapësh një derë. Është kënaqësi të shohësh këta të rinjtë të cilët na kanë treguar shumë mbi vendet turistike dhe historinë e vendit tuaj. Është kënaqësi të dëgjosh për Tiranën dhe të pritesh me buzëqeshje nga të rinjtë shqiptarë.